Të nderuar qytetarë dhe qytetare, Shqipëria ndodhet në pragun e një gremine ekonomike shumë të rrezikshme dhe me pasoja katastrofike për vendin, por dhe për çdo qytetar në veçanti. Jam këtu përpara jush që të demonstrojë të rregoj qartë me faktet pak kundërshtueshme të vërtetat, në mënyrë që asnjë shqiptar mos ketë dyshim më se kush është gënjeshtari më i madh në këtë vend, mashtruesi profesionist, kryeministri Edi Rama. Shifrat janë këto. Ekonomia shqiptare në tremujorin e dytë ka një rënje prej 10.2%. Rënje e paparë në 20 vitet e fundit. 70% e bizneseve të vogla të mesme, pra do të thotë mira bizneset vogla të mesme, rezultojnë me humbje. Pra janë drejt dështimit, drejt falimentimit, drejt zhdukjes së tyre. 32.000 biznese të vogla të mesme deri tani janë mbyllur, që do të thotë 1/3 e bizneseve të gjithë vendit. E bashkë me këtë se cili nga ju, qytetar, bën llogari shumë shpejt se sa mira vende pune të tjera humbasin. Ne kemi dëgjuar dje se si kryeministri, ky mashtrues profesionist i pacip, tha që kemi rreth vetëm 11.000 pa punë nga pandemia. Kur ne dimë me shifrat zyrtare të tatimeve të potyre që vetëm brenda muajit parë të izolimit të mbylljes, pra në fund majt ishin 66.000 vende pune. E në vijimësi situata u rëndua, e mira bizneset tjera u mbyllën, pra të papunët, reale, ata që vuajnë, atyre që u mungon buka në tavolin, e që s'kan mundësi, si që keni parë që ndot fëmijët dhe në shkollet e tyre, janë me mira. Dhe nuk ka zotë nëne që këto të vërteta t'i shuaj, apo tentoj t'i deformoj me propagandë si që bënë kryeministri. Fondi Monetar Ndërkombëtar, vlerësues i panshëm, i pranuar botërisht dhe që ndjek Shqipërinë prej dekadash. Nga parashikimi që rënja ekonomike do t'ishte 5%, parashikon një rënje ekonomike në 7.5% në totalin e vetë, sepse të gjithë paketat, mënyrat e ndërhyres, shpenzimi paras publike që bëri qeveria, që kundër qytetarëve për pandeminë e në vendin ndihmoni të ata të rimëkëmbeshin, apo të rimerrnin disi veten, apo të ruheshin nga falimentimi dhe nga zgjidhësimi i tyre, bëri të kundërta. Pra, të gjitha skenarët, të gjitha ecuria shkon keq edhe më keq. Borxhi publik, një peshë që po thyen kurrizin ekonomisë shqiptare dhe po rëndon xhepin e çdo shqiptari. Vetë zyrtarisht është mbi 80%, konfirmuar dhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar. Pa llogaritur këtu qindra milion para borxhe të papaguara, e pa llogaritur këtu qindrat e milionave eurove të humbura në arbitrazhet për shkak të mbylljes dhe pezullimit, shkatërrimit të kontratave në mënyrë të njashme për qëllime klienteliste. E të gjitha bashkë e çojnë borxhin publik afër 100%, që do të thotë një katastrofë ekonomike e pa shëmbull për Shqipërinë, e cila normalisht është një vend me shpatulla dobta, por kjo do të thotë që ta kapusin mes Shqipërinë dhe secilin shqiptar. Përkundër një situatë të tillë katastrofike, qeveria ka zgjedhur të gënjej. Qeveria ka zgjedhur të jetë e pamshirshme dhe me njerëzit në nevojë, edhe ata që e vuajtin më shumë se gjithë tjerët me pasojat e tërmetit. Kundrejt mashkëllimeve të një shtëpie të vetmuar, janë me qindra dëshmi tronditse, ku qytetarë të ndryshëm, aktiv, të moshuar e tjerë, janë sot e kësaj dite në çadra. E përkundrejt tyre mashtruesve, ndërtuesve të rishkatrimit, sepse ky nuk është rindërtim, ky është rishkatrim. Një rishkatrim më i keq se sa vetë tërmeti, se është i shoqëruar me mashtrim, me vjedhje të fondeve publike dhe me përçmim e kërcënim të njerëzve. E në vend gjeni para për këto, dhe parat janë, ku shkojnë parat e shqiptarve? Parat e shqiptarve shkojnë për koncesione, parat e shqiptarve shkojnë me miliona për inceneratorë,
ku dhe kilja e plerave të vazhdon të rritet vetëm e vetëm që 100 milion euro të futen për xhepa, shkon në tendera pa fund për të vazhduar të pajisin zyrat në njërë luksoze, pra është sa mbulli digjet e këta krijen, e për mëtej të harin shpenzojnë në mënyrë të pa turp 10 milion edhe për të bler stilolapsa, si që bëm bashkjet Tiranës, për të paguar mediat për reklama dhe propagandë boshe, pra 100 milion lek që në vënd të venet të ndërtojnë shtëpi, në vënd të pujapin mundësi qytetarve të kejnë mundësi të qenë fëmijë të shkollë, pranojnë që të moshuar të rinë në nënshi, fëmijët mos shkojnë në shkollë e lotët e tyre të jenë një dëshpërim i madh për të çdo shqiptar, po këtyre të mos lëvizë asgjë nga qimia. Oligarkët, koncesionarët të trash, të lumtur, të shnetshëm dhe qytetari gjithmonë e më shumë në mjerim. Këto shifra tronditëse që janë fakte publike nuk janë fjalë apo numra për diskutim, pasi janë fjalë dhe të gjitha këto shifra janë të vetë ashtu dhe të shtëmruara, po janë të tyre, po prapë, janë një dëshmi për çdo shqiptar që jemi para katastrofës. Detyra jonë është t'i denoncojmë pa u lodhur dhe të bindim çdo shqiptar që këto janë të vërtetat dhe përballë ka një gënjeshtar, që të mos kenë asnjë hezitim që në 25 prill të shptojnë një herë mirë, jo vetëm nga mjerimi, po dhe nga gjithë pushtetarët që mashtrojnë, që gënjejnë, që e përqeshin fatkeqësinë, e marrin në përkëmb atë, e përbuzin fatkeqësinë dhe nuk kanë asnjë respekt për njeriu në zakonshëm të varfrin, po e kanë vetëm një objekt, mjedje dhe kështënimin e ti në një mizerje kolektive, për t'i sunduar më të qetë, sepse u mendojnë që të varfrit do ishin ata më të nështruarit. Ndaj revolta, pa kthim, ndaj këtyre grabitqarve dhe mashtruzve, duhet jetë në përmjet votës popullore, pasi këto shifra të nderuar qytetarë, janë shifrat e një katastrofe që Shqipëria nuk e kishte parë kur në njëherë dhe po ju lajmëroj publikisht, është një katastrofë që për shkak të këtyre mashtruzve dhe të pacipëve, vetëm se thellohet dhe nuk bën asnjë hap pas. Mjaftojnë apelet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, të gjithë institucionet ndërkombëtare, të gjithë apelet që po bën opozita për të kuptuar qartë të vërtetën nga mashtrimi. Ju faleminderit gjithëve.